Urkthyer përsëri në pjesën e dytë të Studio Live, do flasim për disa aspekte të rëndësishme që lidhen me zgjedhjet lokale, komunikimi, rrjetet sociale, të cilat janë shumë të përdorura, por gjithashtu një vegël e rëndësishme për kandidatët, por edhe për liderët politik. Por do shkojmë te titujt shkurtimisht dhe pas do prezantojmë edhe dy të ftuarit që kemi në këtë pjesë të Studio Live. Teksa fushata ka filluar, kryeministri Rama ju nështrua operacionit për heqjen e apandësitit në QSUT. Si pas mjekve, operacioni u krye me sukses dhe brënda 24 orësh mund të lërë spitalin, me garancin që për 2 ose 3 dit të jetë gati për t'ju rikthyer edhe fushatës. Shefja misionit të OSBE, Odirit, Audrey Glover, zhvilloi takime të ndara me Metën dhe Berishën drejtuesit të koalicionit Bashk Fitojmë, ndërsa kryetari i PD-s Enkelet Dalibea i kërkon AMS, por edhe KQZ-s, të marrin masa për përdorimin e logos së partisë nga koalicioni Bashk Fitojmë në fushat. Kandidati i PS-s për Tiranën Erjon Veliaj nga studio Report Televizion veçoi se kundërshtarët në koalicion kanë ndryshuar retorikën e fushatës dhe nuk po akuzojnë më për kulla në Tiranë, sepse ose janë bashkëpronar ose financohen nga ndërtuesit e kullave. Atleti Izmir Smailaj u zhvesh nga çdo akuzë manipulimi dhe do të mund të rikthehet në aktivitet, e drejtë që u mohua në 9 dhjetor pas akuzave për rezultatin e garës në 2021-shin në Tiranë që dërgonte në lojrat olimpike të Tokios, dënoi presidenti Gjergj Gjëruri dhe Nikolin Dionisi. Ndërsa mira spektator ishim mbledhur për gjatë gjirit të Meksikës për të parë lëshimin e raketës më të madhe ndonjëherë, kompania Elon Musk SpaceX ka shtyrë për shkak të një problemi teknikë.